Tu ardhë Semi tu thanë, hajde mi kërko live. Më marrë ti mu me mul? Jo, bishe, jo, se s'mul do ti mu, as t'kam kërku një herë lek, as të kërkoj një herë lek, as nuk du një herë lek për teje. Jo Semi ti është i pëqefsh edhe Zoti. Nuk du lek prej teje, as nuk ndek, as sponsor, as tatuazh nuk bëj, as ndim nuk du prej teje. Për derisa ti do me mul. Pse do më japësh ti mu dy lek e do më ulësh mua? U boga mu mbyth qirët e ty, të boga më legen. Po jo, shok, unë të kam respektu si burr, po jo me marrë mu ti për legen. Më thënë mu live, hak, mi kërko këtu lekët. Qa që e kam unë? A kupton? Qa që e kam unë me mul ti mu live? Do më ulësh ti mu për live? Ja shirë vetës time edhe ty s'ta uli hunën. Unë të kam kërku si sponsor, po jo me më degeneru ti mu, mi kërko këtu live. Qa të kërkoj live unë ty? Qa të kërkoj live? Me të bo sponsor live? Se ke ti dy leke do me na shim byth neve? Jo, shoku, shim byth ta që e mësu, po jo mu. Ik, as nuk du as ndihmën tate, veç për atë se më ke mërzit. Unë të kam respektu e të kam bo, ti tani se ke dy lek do me na poshtru neve, po jo, shoku, se s'më poshtro do të muti. Jo, re. Ti mu nuk më poshtro do të, as ti, as në i tjetër. I vetmi nga këta që më ka nimu Alex Visha. S'kam që ti bëj atë. A i edhe me më ofendu, prapi them faleminderit. Po se ti s'më ke bën i gjë, të kam kërku për sponsor, ke ardhë tu më ke thënë dil ma thuj live. Po pse erë do me më degeneru ti live, me më poshtru mu live, për dy lek që ke ti. As nuk ti du as lekt, as ndihmën tate. Hiq, as mos me më gjujt, hiq. Nuk du as me mu afru shtu mo. A do me më nimu? Po pse live do ka me më poshtru ti mu live me mu autoritetin? Po jo Semi Dubai qofsh, po edhe Jezu Krishti dhe Allahu, vesh Allahu dhe Jezu Krishtit mund t'i kërkoj ndihmë, po ty jo. Me më kërku mu ndihmë, hajde hy live ti degeneru. Mu do me më degeneru ti? Jo, se s'më dot mu me lek ti, jo. Ti mu me lek s'më dot. Kam kërku ndihmë për sponsor dhe kam thënë do të bëj tatuazh për sponsor. Jo me të kërku lek ty. Me të kërku lek unë ty. S'kam kërku një herë lek. E as nuk i du lek të tuja, as ndihmën tate nuk ta du. Ik. As nuk du me m'nimu. As më marrë më në live, mo. Se e kam kuptu që ke dash me më poshtrurë. Edhe me të bo, kam dash me të bo tatuazh me m'nimu. A kupton? A kupton? Për Aleksin kam respekt, sepse është djali i mirë, o bish. O Zio, po nuk mund të më poshtrojnë dot të mu live, o Alex Visha. Me më thënë, hajde hy live, edhe kërkoja ndihmën live. Që ti kërkoj unë live, o Alex? Ti kërkoj unë ndihmë live ati? Më degeneroj mua i për 50.000 euro, Alex Visha. Unë 50.000 euro më dhe në shtëpi i boj, o Zio.